Shpesh herë, zoti Dako, ne kemi treguar vendet që sot i cilësojmë sekrete, por nuk janë më sekrete, siç është ky tunel, dhe jemi hasur me kritika që pse i tregoni vendet sekrete. Po, i shërben kujt ky vend kështu? Shkruhet, nuk e di kujt mund të thuash sekret sot, kur aty kalon çdo njeri, çdo njeri, çdo turist ka të drejtën të hyjë, bile dhe paguan, paguan për të hyrë, atëherë ku qëndron më sekreti? Keq të vjen, sa nuk ka. Të paktën të përdoret për popullatën. Mirëmbaje, me stola, me ca krevate, me ca gjëra. Nuk i dihet, të ardhmes asnjëherë nuk i dihet. I druheni ju një skenari për cilët jeni përgatitur në I druhen dhe i druhen shumë ato që po dëgjoj sot, i druhen, sepse duke ditur të shkuarën, duke ditur mentalitetin e atyre ushtrive, Nuk i dihet. Nuk i dihet asnjëherë. Kjo ishte në kuadrin e asaj, që ushtria është për një ditë, ditën e parë. Në qoftë se nuk je për ditën e parë, çdo gjë është e humbur.